Nuk kemi sësi të shmangimi pa marrë dhe mikun tim tjetër. Recep Berisha është e pronari i firmës Jonabau. Ta shikojmë edhe Recepin. A është mirë? Si po kalon? Apo punon? Apo tutet? Apo i merr e i respekton masat, këshillat? Të shikojmë. Recepi e kap se kap. Presim Recep Berishën në linje për të e kapi atëherë. Si je? Mirë, faleminderit. A lodhesh, si po kalon me familje, jeni gjithë mirë? Mirë, që shtu nga pat mirë, jemi gjithë faleminderit. Edhe këtu jeni mirë, edhe në Kosovë jeni mirë? Gjithë për momentin mirë, s'ka kurfar. Shëqyr zotit. Frizurën e paske mirë, mjekrën mirë, Recep, s'ka që kesh? Po, ta shikën më shërë, po... Po vinë të shpia, Po vinë të shpia, atëherë, Recep, pata të shirë me të futë në linje, pak për deri sa je pjesë e jona dhe ti, desha me ditë për shëndetin tënë, se bo me musmurë që ta sponsora, në na usmurë sponsora, ka një smurë adhe në tirtë. E kështu që... Dëtë mjonajt gati, inshalla, në qovë se kini nevoj për maska, për disinfekciona, diçka, më le mërëni. Pa tjetër. Përveç shaka, se po bëjmë shaka, Recep, shaka e gjusë e vërtet. Desha me ditë për biznesin tënd, vla, si po funksionon, a jeni mirë, po punoni, s'po punoni? Po, mirë është, të eri tash momentin është mirë, si qdo herë, nuk kemë diçka na i veç, kemë diçka pengesat e... Te materiali, kur dojmë me progresit, është pak ma ndryshe, po është të funksionu për momentin. Kështu në përgjësi është të funksionu. Ashtu, e? Më dhe në mirë është të është po. Bravo, është mirë. Kështu do sende pak ma ndryshe te progresia materialit, do të me bëmë vesk me telefon, do të me shku e gjithmonë vetë me marrë diçka kështu, në ajlon të dera, mos me pas kontakt me ata me diferentët, të dëmën që shqeshesin materiale dhe përndryshe, kështu mirë është e i tash mirë është. Të kuptoj, e bravo, mu më vjen mirë, të pak tërnë, unë desha me të fut në linje me ditë pak për ty Recep dhe për familjen tënde, dhe shqyqyr që jeni mirë gjithë, dhe bëni kujdes të lutëm sa më shumë, respektoni e gjdo këshill për të dhonë nga Ministria Shëndetësisë dhe Organizata Shëndetësisë Botërore, pra du të respektuar gjdo lloj këshille dhonë nga ata. Ashtu. Edhe gëzohem pra që e mirë, edhe me biznes, edhe me punë, edhe me familje. Faleminderit shumë dhe ju, faleminderit për përkohen, për respektin. Absolutisht, faleminderit edhe... Faloni një mëmje sa më të mirë, pra. Faleminderit edhe për i teje, për respektin që ke për neve, dhe për mbështetjen që na jep neve. Me gjithë që. Shumë respekti ta, shumë Recep Berisha. Faloni mirë. Faleminderit shumë. Një big up për mikun tim Recep Berisha, Recep Djalin, një djalë shumë i mirë dhe një punëtor shumë i madhë. Faleminderit shumë, Jonabau.